See any? Sigaron? Este? Bambi de fiori? E fără de aici. Cuba, nu? Am qenë në punë para Covid, Qa punë e ke bërë? Një biliardo, dhe ra Covid. Ishe punojnës apo pronarë? Jo, punojnës, normalisht. Punojnës? Edhe në hirën nga puna, ta shina pa punë. Se di si që të bërë. Për familjarës i bje ti e mundë, se mami, babi e në mboshës. Për indrit ma ashtë me rogën të atë? Po. Edhe ta shtë ti... Peqari? Po, për peqari. Sa orë në ditë punojshë? 10 orë. Sa kohë ke pa punë? Që e kur ka rrëtë kopi. A more ato 2 muaj pagesë? Jo, kam qenë pare. As 2 muaj që more pagesë? As i që. Dhe ta është presim me hikë jashtetit, pas jashtetit s'pëne, ne i kanë bëllë kretë të ganë, kretë gjërët, se ti se të bëmë, ku të hamë, ku të pimë. Sa njerës këni qenë që punë është të bila ardo aty? Jo, vëtë mund. Dhe që ti? Edhe pronari? Qëperjesht. A i ka mëllë fare, apo punon vetë aty? Jo, ta një punë vetës. Në më në thjeshtë hoqë të rrë nga puna? Po, e s'kam në vërdi, tha... Si e ke emrin? Roland. Roland? Jo që të ka ndodhë ty, ka ndodhë afrë 100.000 shqiptarëve. Po. Dhe jo që ne kemi propozuar një plan me 5 pika javën e kaluar, është që për gjitha ta që kanë humë vendin e punës, tjepet një pages për 6 mujtë arshën për 160.000 lekësh në mujë. E kuptoj që nuk i zgjitha dhe problemet, po është diçka dhe jo asgjë. Si që është sot situata, ku gjithë legët e taksave shqiptarve shkojnë për 4-5 oligarkë dhe qindra mira si ty, janë pa asni ka cilë në gjepë dhe janë pa asni mundësi për të ble bukën për vetën e tyre, për fmitë e tyre, apo për prindit e tyre. Në qofë sa i pronarit të rrimerë në punë ty, a i merë 200.000 legë. Pra, me këtë plan, në qofë sa ti vazhdo në betësht i pa punë, për të faktin 6 muaj përfiton 160.000 legë në muaj. Në qofë sa i që të ka pasë në punë, të rrimerë në punë, a i përfiton 200.000 lek, një pjesë do të japi ty, një pjesë për të pagu sigurimet shoqërore, kjo është për të nëzitë rrimarin në punë të atyre që janë largu. Nuk ka përdorim më të mirë dhe më të nevojshëm të lekve të shtetit sot, sësa për dëmin ekonomik që i ka sjellë pandemija. Por si shpo shef, hap mas hapi, ky po e shtyn ekonomin në gremin. A nuk e dija e patë sot në gjesë, patë një tjetër konstatim, pritet që edhe 20% e shqiptarve t'i shtonë radhëve dhe të varfërve. Pse? Sepse paret e shtetit, që janë fakt paret e taksave tuaja, në vend që t'vinë për t'ju ndihmu ju, i ka marrë i ka fut në gjepat e vetë e në gjepat e 5 oligarkëve. Këtë do t'a zgjidhim gjithë bashku me votë. Për gjithë ata që i rimerën punë, një 200.000 lekësh për atë që i rimerën punë, për gjithë pensionistët një 20.000 lekësh në muaj për të paguar ato shpenzimet ekstra të diktuara nga Covidi, familjet ndihmë ekonomike, dy fishim ndihmës ekonomike dhe gjithë kjo paketë i kushton shtetit 52 milion euro në muaj. Kaq lek sa i japin një grupi oligarkësh që bëjnë korrupsion me aferat e inceneratorëve. Partia Demokratike thotë këto lek të merren e çojnë ke njerëzit që po vuajnë prej vitesh, po tash me këtë krizë ekonomike edhe më shumë. Edi Rama bashkë me një grup njerëzish vazhdojnë të japin këto lek oligarkëve. Kjo është pak a shumë zgjedhja dhe përballja me disë dy përqasjeve të ndryshme. Ne duam që lekët tuaja, se lekët tuaja nuk janë lekët e shtetit, i paguani taksa ju, në këtë kohë vështirësisht vinë tek ju. Ai vazhdon të marrë të shpërdorë. Tash, mas 25 prillit kemi zgjedhje të tjera. Deri me 25 prill ju duhet të ushqeheni. Dum ne. Çelësat i ka akoma ky, përgjegjësit i ka ky. Megjithatë po ju them, ne kemi sot fjalën. Dhe fjallin për e përdorin për të propozuar zgjidhje që të ndihmojnë ju. S'po e përdorin vetëm për denoncu dhe për të ngrejt gishtin, po dhe për të propozuar zgjidhje që të ndihmojnë ju. Por dhe ju duhet ngrejt një zërin dhe t'jeni sigur që edhe mu, edhe Beharin, edhe Partinë Demokratike dhe opozitët dhe t'a keni në kratë. Se është kriminal që ju t'ju lejnë pa buk, t'ju lejnë pa asë një qindak gjep dhe dit për dit japin miliona euro për një grusht oligarkish. Shalë të bëhë në gjallë, të bëhë në gjallë, përse
Që nuk dishte të dalim. Ne sot kemi vetëm fjalën. Nesër ti je i sigurt se do bëjmë shumë gjëra. Por sot kemi fjalën, kemi zërin për ta ngritur, edhe për të bashkuar, për të kërkuar drejtat tuaja. Kjo që po kërkojmë nuk është lëmosh, por ju është drejta juaj. Është drejta juaj. Unë jetoj vetë. Po, sot. Si ke emrin? Bermuda. Po. Jo, pres. A ka sem. Për nuk mi i bërës. E vuj së mire. Për kush nuk pëtë se a ka puni. A ke pension? Sa merë? Me sigurime këto shpenzime që i këtë ashtë i si adel do të? Marë të të bonë në një të dhe. Sa të shkojnë i lachet? Vetëm i tonë? Kush një bonë? Këtu në lachet tonë? Lachet në mërë kate. Ke kishën, pas kishën. Ne për pensionistët kemi propozu të jepet një 20 bilek shtesë për këto 6 muaj. E di që se zgjidhet problemin. Por të paktën për këtë maskë që i ke vënë e për të la durët, kesh pak lek më shumë në xhep. Ne do të dalë po vini. Ne po i shohim edhe programin, edhe gazëri i juaj që jo pasit, por shtesa jon është shumë e mirëshme. Pse, janë faktet kryesore se i shohim që po i thonë edhe ju, për nuk përse se më fjallë të juaja, po i shofim titën për djelë, që në qytetin Kurbin, në qytetin Kurbin, unë jam bujt privat. Jam shumë i gjinuar, sepse e vete, më nëmë më e punuar tokën, shkallit të punuar tokën, i dënë taksat, i paguim taksat, nuk shofim masi, as i lojnë mërësie. Shkojmë atje, taksat. Po ku është? As uj, as i sen, as rrub, as i sen. Pra zhëllimi jonë, ka shku, jemi shumë të indinuar. Nuk shofim asë i loj shprese, asë i loj, edhe ku nash, edhe ku shkojmë, edhe mua në kohë atje, hik, sikur jemi të tuj, sikur jemi të jashtëm. Sikur jemi për i qëtje. Pa. Do në ti të ardhurat e vetë me ke si bujkë, si fermer. Pa. Si e si ke punët të mujë, më trego pak? Pa shë zotin. Qa shet, qa prodhën e qa shet? Nuk prodhën, sa për vetës, ashtë pak to kemi. Prodhon për dhe konsumon vetë, nuk zjerë gjëmë trekë. Për vetë, sepse, për duhet për qitë në trekë, nuk ja rinë do të, sepse mekanika ka shku që gjithë asë i ne nuk mune shu. Një herë kur t'i vendë tokën, ka shku që nuk ja vlenë. Gjithë prodhimin, edhe si kur të prodhoj, gjithë prodhimin nuk ja rinë. Nafta ka shku i 1800 lekë. Pra, sa punime do toka, për fara, për njëra, për tjetra, edhe kjo në është gëndjerë. Si e kemëri, zotin? Prejnë, dreca. Prejnë, zotin prejnë. Për bujësin, ne kemi një plan që kemi fillu me e shpalos që ka linë nga nevoja tuja. Po. Dhe i plan përbohet nga disa pjesë. Pjesa kryesore është mbështetja direkte për fermerin. Po. Që në bas prodhimit merë një subvencione si që merë fermerin në Kosovë, si që merë fermerin në Maqedoni. Pjesë e kësaj është edhe paketa me heqë taksën në rama mbi naftën, me që më përmende naftën që është 225 për një. Pak të këtë pak, nuk të në këto sot janë plan, nesë do janë realitet. Okay. Sigurisht okay. Në prejtë një bete e për para, që nuk do jetë e letë, po që me bashkime e gjithë shqiptarve do jetë thellësisht e fituar. Ju më presim, ju përgëzëm, të ndjeshëm, sepse bujësia jonë, ajo në amë. Falimderit. Ajo në amë. Falimderit, sot i prejnë. Falimderit. Përshëndetje, ju përshëndesim. Besnik të cakoni që. Besnik si e? Pika nga shpje. Qa e kja da cakon të... Po këtë jemi një. Matë jemi një. Unë kam qenë papun, jam i papun për momentin. Edhe ata thumanës, një fisë një? Një jemi një. Një dhe atë e se... Që të gjithi fatkesia. Sa koje papun? Ta një për vitrije këtë i të më thamë. Ku punoj shë për fare? A punon të në trekti, dhe zle si vogël, unë punë vetën time. Ishe i vetë punësun? Po i vetë punësun. U të tyrove me mëllë? E mëllën prej, edhe pandemija edhe nga takse, privat qëtetë që kishim, të më nështu të tregu më rata. Edhe të shimi të papunë. A ke familje? Po si? Sa fëmike? Tre. E qaj manë të shi? Të shi papunë, prejim. Po na i leka, ke marrë nga qeveria? Asi loj leko, asi loj gjaja. Po nusja, po në ndiku? Asi punë, asi gjaja. Po si e thoni? Po të shumë me pensionin e plegjë. Pensionin e plegjë? Vetëm pitën e plegjë. Edhe ato jetë të simuar. Shpinë e keni këtu në laqë? Shullazë. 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 Për edhe këshu dhe më thonë, jemi shumë keqë. Edhe gjithë popin që flasin këtu kanë halët njëti si puna ime, se e para fullë që qitati më ta. Ani edhe unë tem që bëj gjira kështu kur kalesh futet e tregu, shikoj se ka sa dush që janë shumë dhera në ekonomi. Ne për planin ton për
për këtë situatë ku jemi sot, kemi propozuar për ju që kemi humbë të ardhurat 160.000 lek në muaj për 6 kujtarëshëm. Të hapi qesën për njerëzit dhe jo vetë për oligarkët. E di që nuk bulojnë gjithë dhëtë nevojat të tyre, por faktën është një ndim të qka minimale për t'ju ndimu, aqë sa mund t'ju ndimoj. Ta shi 160.000 lek për një familje me 5 veta, ty pashorën e 3.000, do thushti është... Ndim e mirë është dhe nuk është e keqë. Paktën diçka për t'ju ardhë ndim, edhe është plotësisht e mundur. Patjetër. Është diçka që mund bëhet nga shteti sot. Pra ne ka marrë sot, që ata që s'dun të dëgjojnë të vërtetën, s'dun të shofin të vërtetën, ta dëgjojnë sa është e mundur për me zërin tënë. Ky plan është plotësisht i zbatueshëm po të kenë vullnet politik. Ke besim që ne si s'kam besim atë. Po të kenë vullnet, po të është plotësisht i zbatueshëm. Sot ne fjalën kemi. Nëse do marrin vendimet tona. Faleminderit. Kur ta largojmë të keqen. Sot kemi fjalën dhe sot po e përdorim fjalën për t'tregu Shqipërinë e vërtetë, vujtëve, se sot ju keni nevojë për ndim. Normalisht që gjithë kemi nevojë për ndim. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit nga zemra. Një ta morë partija socialiste për e shprej punë. Ti qa profesion e ke? Hidraulik. E pëse të hoqen? Për një politike. Se s'ka votu në herë të mojëtën dhe në një prej punë. Kënë qenë profesionin tatë? Profesionin. E qa bënë për këto tre vite? Pa punë, një ma skandalose. E kanë mush bashkin e kurbinit dhe gjithë bashkin e vendit me njerës që marin lekët dhe së shkojnë punë. Jenë bashkin e kanë bënë familjare, jenë pëllësu njerës familjare këtë. I qëtë se kush ka punë suft njerëzit e familjes dhe. Që i marin lekët e taksave të njerëzve dhe i qëjnë për roga për militantë që nuk vinë një ditë në punë. I marin roga të nëjërë. Kjo s'ka për ndodhë, t'ja fjallën. Kur vinë ndryshimi, njerëzit, si mas profesionit, do shkënë të shërbejnë e do paguat për shërbimi që bëjnë dhe njerëzve. Jënë sas ditë që nga kanë promajtë hunës. Dhe gjithë padrecësi që kanë bo me largime tjela do t'i vendhen, siguroj për këtë. Edhe për shpinë time që i kanë rrullë tjeglat që mëra shi u mena, jemi dinumë sot. Kam të dërim parasitim, të ndenu të normalisht se kam rrush shpinë time. Shteti bande ka menin me ranë që avë njëzve që ndrojnë tjegullat, jo me arrestu kriminelit. Nela ka po me ikë për i veni e i shala i kënër ditë të fundë. Me u majtë e me u bashku e me luftu se fundi për i vjanë. Dërim pikë fundit, po? Janë disa ko që janë shumë. Stoci, si e zonë, me shkëtë, si kalonë. Ju mirë? Patë gjitha ato regullat që duhet. Po ju mirë? Po më marru se kësa cilët sa. Jo, s'ka problem të gjena. Me ju rujt ju, po? Kam unë jo, nuk kam. Unë nuk bujë fare, po për unë. Si jeni me shtetë? Kaloj për zonë. Dobët, në kanë raskapit. Në kanë... Qa o po me punë e shpisë, që më shkujtë dhe atëherë? Jo... Jo, me lokalin. A, me lokalin. Ne kina pak në objektu. Pro të trashiguar nga gjyshi, Baba vet. Edhe morëm dhe ndërtimit, pagun faturën e duhur 20 milion tek bashkia dhe morëm dhe ndërtimit, kjo nga para 10 vitër, ka 10 vitër, nga në vitër dhe bom ndërtimin. Masi bom ndërtimin me leje. Me tanë 20 milion e egzistojnë fatura ditë. Fatura bashkia. Edhe bom ndërtesë aty. Shqipamja. Dolëm në katin e tretë, dolëm në katin e tretë, nga katin e tretë, pas të të mbetëm se firma që e patë marë për ta ndërtuar, ikun të një patitur, e ishëm për qëtë gjysore. Pas taj, ndodhi kjo që ndodhi e tërmetit, mu nuk ma isha silloj problemi. Nuk më thanë asë i ljotë, dykur më gjenë një antibanesë dhe më thotë që se nuk gjenë më ndodhë marveshë, që fajë marveshë një ta, ma që bëjnë ndërtesën, apo të marrë diku tjetër, ma e planshetin, ku kënë projektin, ku i kënë ndërtimet, kur të t'i bëje. Ata, jo ta po të të bëjmë, ma arveshin për pjesin që kënë bëjmë. Mandatit që i pagujtë një milion lek. Edhe më dhanë një qmim qesharak të 100 milion lek. Unë e kundërshtova dhe shkova të gjukata, ata ditën e martë, ditën e mërkurë ka qenë e në Tibanesve, ditën e djerë, gjithë, vinë tanket, ushtria,
kërkova, i thash kush e drejton operacionin, japi një dokument. Që unë jam përfaqësuar që për të prishur ndërtesën. Atëherë unë i thash, më jep një ndërtesë. Ata kundërshtuan, bile natë ditë rastun, arrestuan të vajnë tip, të vezit edhe motën, pa asë dhe një loj arsye. I morë një qunë atje për teror, pastaj në shumë. Edhe, ka që mbeti kjo punë. Që ka ndonë që nga jo ditë? Që nga jo ditë, dhe në sotë unë jam rrugë madhe, selektive, për vetëm në arsye sa të kënë shkuë, kënë shiku listat, kush ka votu, ne nuk ne jemi një fisë që nuk shkojmë majtë asëtë, nuk imi delë për votim, ata pastaj, kretë këto ka këtu është 6 dëllim e të shikuar e gjyshit e kasë të gjysh dhe imja, në të 6 dëllimet ne nuk kena shkuë pjesë. Përvecu, shi. Edhe bashkia që është tokën tonë, edhe palati që ka qenë tokën tonë, edhe atje lartë kena shumë, ta ka thamë kur gjo, kishëm besima, shkërkun, qatë bëshë. Një vëtë bimë marveshe, urdo zonjë, shtroje projektin aty, me të këto mu të ti një palatë dhe të marë ndërtesën, a metët 4 orë, edhe unë pastaj jam dakord. Pastaj i bëra ofertën betoreshë endit banesën, janë edhe të dy kate gjysë lanë, merën i të futin njërësit pastaj, futin i mrena, bonin bëllën e dhe futin i mrena. Ata, jo, thanë është, po kush e jep të urdër për ta prish? Edi Rama. Jo, po, i fillimisht nuk e letra, pastaj kërë qita letrat, jo, ka thanë Turku, kur bizetoha me Turku që e për ta marë me qëra, në asë një mbjërë, thanë nuk e thanë me prish. Pastaj thon ka thënë ai gjati, e ka thënë me dorë kështu. Pse me dorë ai fort në shtaj ekip, pastaj ato vënë lek ndasëm. E prishën. Gjela këtu rrugë mave. Do të ndi ti tjetër që është bërë selektive kreativ. Një pallat atje. Dy familje kanë kushtuar vetëm nuk kanë marrë asnjë lek për ndërtesën. Ka dalë çet për riparim. Të gjithë tjerë i kanë marrë. Tu është ndarja më e madhe. Ore zotëri, dërdoni më në spital, se s'kenë ndonjë rreth që s'kenë në spital, ju të gjithë. Hajtë një mërë njështë, bëjnë një spital për moment, e mos e prishtë. Ata, nuk pjëtën atë rasizion. Selektive i kam bo prishtët, selektive i bëjnë dëmsh problemet. Gjitha, është të mërë. Kjo që i kam bo këtu ke familja juj, me pronën të uje, kam bo në vendet tjera. Nuk ma hamenja një gjatë. E palishme dhe kriminale. Êshtë kriminale. Unë e di që shumë për e këtyne i bëjnë politikisht. Tani një fjallu jam. Kjo aferë do të trajtohet edhe penalisht, edhe nga pikpamja e dëmsh problemit për ju. Për këtë ju jap fjalë. Unë jam në procesin gjyqësor. Dhe nga ana penale, po ju them që nga i pari keri fund, kush e ka dhënë urdhrin, nuk do t'i ndajemi derisa gjykata t'i japi drejtësi. Faleminderit. Për këtë ju jap fjalë.